Të na është të qëtishme se ose fillojnë që në mushën e ri, si do mos për filar fillojnë që në mushën e ri, nështë prej 16 vjetë ka kërkis 17. Asnjëherë nuk realizojmë botox fillar të mushat e rija. Po i du bu si kur që kjo, për shumë, vjenë prej fotove të Instagramit që e ka po nështë me një vend tjetër, nështë nuk i shkojnë për ftyre, nështë nuk i përshtate me vijat e ftyre sa sajna, mirë po kërkis asaj është, do më thonë, kjo që du me u bo kështu. Yjet e estradës normalisht 90% e tyre kanë ndërhyrje kirurgjike, plastike, estetike. Mu personalisht që më ka duk pak ma qesharoke është kur kërë pacient dhe më ka thonë ku morë me ma qitë plastike. Ata me ndojnë që morëm na plastika dhe qesim, kirurgu plastik më mirët me vendosje plastika, mirë po remodelim të ati defekti për mes indeve të veta. Unë jam doktoresha Jovana Ushini Selimi, jam kirurgje plastike. Punoj në QKUK, si kirurgje plastike, dhe një kosësht punoj në ordinancën time bashkë me kolegën time, doktoreshën Havushe. Po, natyresht, si kur në gjithë botën edhe bandin tonë, trendi për ose kërkesa për ndëryrje estetike është tjerë zërgënështë e madhe, duke përfshi për ndëryrjeve ma tjeshtë, e diri të ndëryrjet ma të komplikume së ma të mëdha, duke përfshi edhe operacionet estetike. Po, që do ndëryrje estetike, në mendoj që duhet me obo me vend, në kohë, edhe aqë sa duhet. Gjdo ndërhyrja të prume është e jashtë normales, kështu që gjdo ndërhyrja cila mund të shkaktoj deformitet, nuk është e rekomandushme, nuk është e hishme, e pashme. Për këtë arsye, nuk mendoj se duhet të prohet ose të egzagerohet, qoftë me ndërhyrja estetike minimali invazive ose me operacione estetike. Po normal si gjdo intervenim tjetër, ose si gjdo ndërhyrja tjetër, edhe ndërhyrja estetike mund të kenë komplikimet e veta. Tash, disa janë përshkak, për shambull mundet në reakcioneve alergjike ose për shambull mos pëlqyshmëria e klientit ose mos knaqja e klientit me ndërhyrjen estetike, si komplikim, e deri te komplikimet pasoj operacionit. Kështu që çdo ndërhyrje i ka të rrezikët e veta, andaj duhet të ketë kujdes dhe duhet të realizohen nga profesionistët shëndetësor. Kërkesat janë të ndryshme, të na është të çuditshme se ose fillojnë që në mushën e ri, sidomos për filar fillojnë që në mushën e ri, nështë prej 16 vjetë ka kërkes 17, mirë po e rekomandushme nuk është, duhet pritë të faktën 18 vjeqare, për me fillu një ndërhyrje, po supozojmë një fryrje buze, një fryrje mullze, një ndryshem të vogël minimal, cili kishme jep një rezultat, nështë ta ose një përmirsem pak të pacientja, po jo ndërhyrje të mdoja. Kërkesat janë qëdishme, si që shtash edhe në fillem, kështë që nuk për ka pas disa herë, po i du bu si kur që kjo, për shumë, vjenë prej fotove të Instagramit që e ka po nështë me një vend tjetër, edhe i du bu kështu. Nështë nuk i shkojnë për ftyre, nështë nuk i përshtate me vijat e ftyre sa sajna, mirë po kërkesa saj është, do më thonë, kjo që du me u bo kështu. Kena kësi kërkesa për çdo ditë më i me thonë. Unë quhem doktoresha Havushe Ramadani Hamidi, jam kirurgë plastike, pranë qendrës klinike universitare dhe po ashtu pranë ordinancës Primavox. Zakonisht ndërhyrjet kirurgjikale në përgjithësi, jo vetëm edhe ato estetike, paraqisin problematikë në aktin që realizohen, mundër me pas komplikime, gjatë periudhe që buon operacionet, po zakonisht në të ardhme nuk është që paraqisin e problem veçanti. Zakonisht janë operacione shumë falënderuese për flasë pjesën e operacioneve estetike, që zakonisht me përvojën që kemi dhe i tash nuk është që kemi rastisme në i pacient që ka realizu një operacion e se tek para disa vitesh edhe ka pas një problem mas disa vitesh. Mundet me ndohet zakonisht për me pas në i korrigjim për shkak të moshës, për shambull nëse një operacion e se tek për flasë për një augmentim gjive është bërë në moshën 22 vjeqare, natyresht se mundet me mas disa vitesh, po se pozorim për mas një 20 vitesh, mundet me pas pacienti nevoj me bo një korrigjim të gjinit, pra shtu se mosha, mundet me ndohet një ptoz e gjinit, ose implanti me pas nevoj me u korrigju, me u zëvëndsu sërësh, zakonisht janë operacione shumë falendruse që nuk paraqisin problem në tërbë. Personalisht, unë si kirurgë plastike, po asë kolegja nuk është që kemi pas në i telashe të i tashme operacione, po flasë për pjesën estetikës, po ashtë edhe në pjesën e patologjisë. Nuk është që kena pas në i problem me ndonjë pacient ose me ndonjë klient. Kena pas rase kur ka nërë për klinika tjera. Kam pas komplikime në klinika tjera, edhe jo ndodhë pak në oqën edhe ka nërë, ma ndite na për korrigjim, se na si klinik nuk është që kina pas në ndonjë probleme në i pacient. Po, organizmi njëri si tonë si është një kompleksitet.
veçanti, nuk ka diçka në njëna pjesë që mund të më konë ma delikate si tjera. Normalisht, kër është fjolla për operacione kirurgjike estetike, ma me delikatisë ose me precizitet duhet më bo pjesa e ftyrës, pra asysë është pjesë eksponume që vazhdimisht e gjithë ndërhyrja dhe minimale me qenë ajo, bjen sy ma shumë se pjesë tjera, po flasë për shamëllë gjokë, si se borë, po sepse ajo mbulohet. E ftyra nuk mund është asëse, kështu që është pjesa ma e që i kushtoj ma shumë rëndësi. Po operacione plastike, estetike, vinë zakonisht me kërkesa të qëndisht me pacientat, ose me fotografi e diqka. Mu personalisht që më ka duk pak ma qesharoke është kur kërë pacient dhe më ka thonë kërë për një problem, shambull që ka posë ndorë edhe kërë ka thonë ku marë me ma qitë plastikën. Se shumica e pacientav nuk e din esencën e kirurgu plastik, qëka është me qëka miret ekskluzivisht kirurgia plastike. E referojnë për regionit, përshama ka një defekt mas aksidentës ose diqka, dhe thonë shkote kirurgu plastik se a i ta qatë një plastik. Ata mendojnë që marëm nga plastika dhe qesëm, kirurgu plastik nuk miret me vendosit plastika, mirë po rimodelim të ati defekti përmes indeve të veta. Autologët pacientit edhe për këtë arsye dhe quhet kirurg plastik ose rimodelus. Këto nësha mëj me thonë si kërkes pak ma qesharoke që u konë. Mëj me thonë se gati si barazir shkujnë dyat, se zakonisht pacientit që vje me bo një botox, lip një tenko dhe një filler me korrigjuna i pjesë, muzës, buzës, ose vija buzëqeshës. Mëj me thonë se si paralel shkujnë, si kërkesa. Yjet e stradës normalisht 90% e tyre ka ndërhyrje kirurgjike, plastike, estetike. Tash invazive dhe jo invazive, jo invazive është nënkupton pjesën e fillerit edhe botoksit. Normalisht pjesa dërmuese kanë. Po ashtu edhe kanë edhe ndërhyrje plastike, hundën, gjoksin, abdomenin. Tash jo vetëm fytyrat publike, po tash edhe njerëzia ose popullata rëndom kanë qafë më dukë mirë. Për tëri sa pjesa dërmuse e njerëzimit, kanë qafë mu dokë mirë, unë nuk shohë diçka të kjeqë, as prej stradës që lypin mu dokë bukur, lypin perfekcion, sepse ata janë kontakt me audiencën, vazhdimisht e normalisht kanë qafë mu dokë sa ma bukur edhe me paracit vetën sa ma mirë. Po tash normalisht, dhe ndërhyre kur buhet, është mirë mu konsultu specialisti që asaj fushë. Edhe mu konë ndërhyra në koordinim me pacientin edhe me nevojën e pacientin. Se për shambull, na gjithmonë kur vinë pacientat, klientat, normalisht gjithmonë e konsultojmë, a është e nevojshme që e ndërhyrje, edhe të mu bëhë si pas protokollit punës. Nësa ja bëhë në harmonime, protokollit punës nuk dele egzagjerume, normalisht nuk paracet problemas në tarvën. Nuk është që paracet në një problematik të veçanë. Po, është e vërtit që na kina kërkesa prej moshave 16-17, asë njëherë nuk realizojmë botox filler të moshat e rria. Filleri normalisht spaku duhet me pas 18 vjetë e sipër për me apliku. Normalisht gjithmonë këto moshat e rria kur vinë, gjithmonë vinë ose bashkë me prindin, ose nonën, babën, ose dikën tjetër, po nuk është që kina realizojmë, normalisht është kunder indikacion të moshat e rria. Në momentin kër paracet nëjë problem funksional, është nëjë deformem i pjesës ftyrës dhe qka, ose një ma unë buzit që ma nalë tjetra ma poshtë, edhe në aspektin funksional edhe estetik, do të më korrigju aja pjesë, për mundi aj person mirë, emocionalisht, në normalisht në koordinim me prindin, edhe me pëlqimin e dy polve, mujna me realizu me korrigju atë pjesë, po jo me bo augmentime edhe mbushjet buzve, sikur se shumë që vinë në do një ullë e stradës ose diçka që lipin në fotografi, jo, asëse në atë moshë nuk realizojnë.